Po është se qëllime është nga veç me i këtyen
Nero è festa vettuna. Mercure, respectivine Fes, respectivine Janis, respectivine Dine, e a mie tutta la vete te torna e il fumite te torna te crei questi mani. Nase, nese nato che poi questo fea tu come tu. Porta le orche sa di astia. Attacca di respectua e nate me mer. Mercure onive, ose, pastai, c'è una loro cuffa in sempre te torna. E ciò che fiosco come a te invece è polluere le tue chiese. Perché io sono il comune che ha fatto la loro soltanto tra il Corano. Che ha fatto la loro soltanto tra il Corano e io ti dirà di noi, voi è muslimo. Ma ne ho tante mie comandini, cush mi ha fatto un spino per il mio fes vet. Ne ho punato per che fe. Fe se ho fatto il mio fes vet. Allora che ho fatto che fe, ma come ci ho dato gli astie? Io ho fatto un buon lavoro, ho a tagliarsi e due da Allah e con lui per Allah, per fede da Allah, e da Allah e da Natale. Io già vi come fisse di là, voi sacrifici, jihad, mondi, per pieghe, dunque da Allah subhanahu wa ta'ala, wa la yakhafuna yawma tala'im, e non can frik per gli altri, por can frik, vesh per Allah subhanahu wa ta'ala. Pegamente sallallahu alaihi wa sallam, na kamsua neve, që na me mjetë fe, me kontribua që me mjetë feja në zemrat të tona. E me mjetë feja në zemrat e fëmijëve tonë. Se çështja e jonë është na me kontribu për këtë fe. Se kur jenë ndihma, Allah subhanahu wa ta'ala e me ka çështja e jonë. Çështja e jonë e punë e jonë është na me kontribu me orë ndihma, Allah subhanahu wa ta'ala. A mërim na, a mërim gjendrotën mas neve, e pora, a dyta, a treta, kjo nuk është çështja e jonë. Hamza në delan, a i nuk kam rije formimin e shtetit islam me tine. Se ka rrë shahit parë se me shkun këtë ku, por e ka dhonë kontributin e vetë, mundin e vetë, që me harë të kohë muslimanët me punuë qështë në falë Allah e pejgamberi sallallahu alaihi wa sallam. Pejgamberi alaihi sallallahu alaihi wa sallam, ka thonë hadith, mësoni fëmi të juve, mësoni fëmi të juve me ditë nëtë. Pse ne si muslimat nuk organizojmë festat e bajramit me bërë një garë për nëtë, një vend me shni e fëmi të muslimatve e tri të muslimatve për nëtë me kryje mësimin që ne ka përdozu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të mësoni fëmi të juve me kaleru, me jetës, me shalu kuaj. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të mësoni fëmi të juve me gjyveti, me kanë drejtë që njësarë të mirë dhe gjitha sportet e tjera ose gjitha aktivitetet e tjera në përmet cilave ndihmojë dini Allah subhanahu wa ta'ala se qëllimi jo nuk është qëllimi i individi por është qëllimi i fes ka thonë Allah pejgamberit alejhi salatu wassalam po Muhammed thuaj këtë muslimanëve inna salati se namazi që e bëjmë na ua nusuki e korbana që e bëjmë na haqë që shkon për neve ua mahjaje ua mehmati e jeta kretë që është e vdekja lillahi rabbil alamin do të më konë për Allahu subhanahu wa ta'ala për e sëtë zotit kretë që ka do që ka sivë dhe të rëtneve dhe për neve do të më konë për Allah dhe hëtë për jamire a.s. nga honë hadive dënja me lune dënjoja është e patkume përveç aty në gjonave që kanë bojnë me fejnë tjera kretë e patkume është ta shumë i qësë të zini për neve jetën tërë, a kena ma shumë gjona për të malkumeve, a kena ma shumë gjona për të urumeve që ndërë Allah subhanu talë. Qka është jashtë a fes, jashtë a dini, të është qështë e malkume. Qka nuk vijet në dini në Allah, është qështë e malkume. Qka është e kodë, të qështë e malkume. Qka është e harami, të qështë e malkume. Dhe nuk thejet, normal se nuk thejet gjatënia të muslimat, dhe resën muslimat nuk levizim. Ka thonë Allah subhanu ta'ala në Kur'an Inna Allah la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah nuk e ndryshon gjendjen e një populli derisa ata nuk e ndryshojnë atë që kanë mundësi me ndryshuar në vetët e veta. Derisa na nuk e ndryshon që ata që kanë mundësi, kanë gabime, na kanë gabime. Derisa si hiqni ato gabime si ndryshojmë na, mos prit ndihmë të Allah subhanu ta'ala. Asë mos shpreso se jenë rrugën e drejtë. Përshkak se nuk janë rrugën e drejtë, ata të se të bënë pëngjes e fesë,
ose ata të cilët nuk janë prej atyre të cilët e ndihmojnë ndihmën e Allahut të sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Për të, na falenderojmë Allahun subhanahu wa taala që këtë vit na ka mësuar me nisë këto, normal se kjo ka qenë e vogël, e nivele më të vogla, ndoshta edhe me disa gabime se çështje fillimi, por nëse gjithsesi ne për neve kontribon, do ta bëjmë inshallah herë të tjera edhe më të mira. E me po vepra punë që në pojmë baronë në gjallë për neve, e nuk mesme me shkuve në për dera, me shkuve të rrë dhe kërët ka 16-17 me hinë, sikur nuk është kjo prej qështjit e dinit, asë që u konë në njerë për para, por se me shvizuve bëhe